Çka i motivon artistët e rinj të merren me art? Çka i motivon shkrimtarët e rinj të merren me letërsi në një kontekst të brisht social, politik e kulturor? Sidomos në një kontekst që në një farë mënyrë është antikulturor. Për të diskutuar rreth kësaj teme, të ftuar në studio kam shkrimtarin Albin Mehmeti. Ai është autori dy përmbledhjeve me tregime dhe në proces ka një libër të tretë me studime. Albin, mirë se erdhën kuadrë. Faleminderit shumë për ftesën, përshëndetje për ju dhe shikuesi juaj. Faleminderit shumë. Le ta fillojmë me duke ju referu intervistës që keni pas me kolegun tim Ardit Mehmeti. Ndër të tjera, si që vrejnë edhe ai, në tregimet e tua ka një farë zani kritik ndaj zhvillimeve shoqërore, që shndrohet si një farë lloj leitmotivi që përsëritet te shumë tregime. A është kjo një detyrë që ja keni vënë vetës, a ndjeni si detyrim me kritiku fenomenet negative të shoqërisë nëpërmjet gjuhës të letërsisë? Pa dyshim që po, nëse fillojmë prej fillëve të letërsisë deri me tani, gjithmonë shkrimtari ka një zonë i mëshirë të shoqërisë, i cili ka kërku me bë ndryshime. Andaj unë nuk kam bërë asgjë tjetër më shumë se sa vetë që kam vazhduar rrugën e shkrimtarit më hershëm për një shoqëri më të mirë, që më shëndru në ashtë distopin shoqërore në një utopi letrare, që në të ardhmen shpresojmë që ajo utopi letrare më shëndru në utopi shoqënore. A mund të na thoni çka ju motivon më tepër? Motivimi në dy veprat e mia me trigrimi kryesisht kanë të bëjë fenomene shoqërore, duke filluar prej korrupsionit, vrasja për përfitime personale, çdo gjë në shoqëri e cila është e keqe, mundohna që atë keqe më shëndru në të mirë, gjithmonë duke fituar drejtësia mbi të keqen. Ju tërheqin këto tema, si të thosh, të errta, ky farë lloj të pus sistematik? Është interesante si të shënë, në është një ngjarje interesante që ndodhi ku në shoqëri, si shoqërinë tonë, si shoqërinë tjetër, më tërheq që më shëndru ata në një tregim i cili në është nuk i folve kësaj shoqërisë, po edhe brezave që do të vinë. Çfarë do me thoni ka për ty fundi fundit letërsia? Çfarë do me thoni ka për ty arti? Si që cekëm edhe maherë, letërsia është ai zoni mbrendshëm i unë, zoni i ndryshimit, është që shëqonë edhe Aristotel, është fisnikrimi shpirtit tonë. Vetëm kaq? Mendoj që fisnikrimi shpirtit është ajo kulmore e gjitha tona. E keni zgjedhur si një farë lloj mjeti për të komunikuar me një masë njerëzve? Unë mendoj që... Sa është e vështirë një farë mënyrë kur gjuha e letërsisë është shpeshe pa perceptueshme ose në kuptimin e më thjeshtë e pa kuptueshme për shumicën e masës, sa mundet me pas ndikim kjo në zhvillimin kulturor të shoqërisë? Në një shoqëri si është e jonja, e cila fatkeqësisht është pak keq me lexim, me komunikimin, me letërsinë, ndoshta është si gjuhë e vështirë, po mendoj që gjithsesi na duhet me bë detyrën tonë. Mendoj detyra ime më e mirë që mund me bë ndaj kësaj shoqërisë është me komuniku me letërsinë. Përmes letërsisë, me ndryshu fenomenet shoqërore, të cilat janë dita ditës duke degraduar çdo herë më shumë. Ndoshta kjo pyetje t'inglon pak provokuese, por ndoshta ja vlen ta shqyrtojmë. Në kontekstin sociokulturor tonin, rol të rëndësishëm në atë që mund të quhet sistemi i vlerave luan edhe mendimi teologjik. Shpesh herë ky ka qenë obskurantist karshi artit edhe letërsisë. Çfarë mendimi keni për këtë farë lloj perspektive? Pika e parë, mendimi kundër letërsisë dhe teologjisë është ndoshta mendimi i gabuar, është mendimi i atyre që edhe teologjinë e lexojnë veç me një drejtim. Nëse hymë në referenca fetare, si islame, si krishtere, shohim që kemi shumë shkrimtarë të kohës, kemi edhe profeti Muhammed, ka pas shkrimtarin cili ka mbrojt. Do me thonë, kjo është vetëm interpretim i gabum e atyre të cilët e sulmoj letërsinë, jo diçka më shumë. Mendoj që nuk e përjashtojnë njëra tjetrën, as letërsia teologjinë, as teologjia letërsinë. Raporti i letërsisë me teologjinë, me sistemin e vlerave që ofron, cëla do të lloj feje, është një farë mënyrë nuk është përjashtues, po thoni. Po, mendoj që jo, se
Feja e kërkon fisnikërimin e shpirtit, letërsia e kërkon të njëjtën. Sa ka ndikuar kjo në traditën letrare, shqiptare një famyre, te letërsia jonë? Teologjia nëse shohim libri i parë Shqip është ndalidhën me teologjinë krishtere. Edhe ajo korpusi i madhe shkrimtarve të parë janë nga letërsia filobiblika, po e cila lidhët me traditën krishtere. Pasaj kemi edhe fillet më vonë letërsin e bejtegjen edhe ndërlidhe gjithmonë me fejnë. Do më thonë, kjo letërsia, shqipe dhe teologjia janë pandash me njëra me tjetërën. A kryohet për shtypja, ndoshta juve nuk e di sa ju ka preokupuar kjo problem, po a kryohet për shtypja si kur kjo raporti i letërsis ose trashëgimia letrare që ka një farë mënyre motive prej fejës islame, pej Kurani, dhe më në është filokuranore, nuk është trajtuar si duhet edhe sa duhet? Kjo është i problemi madhë, në është problemi trashëgum prej sistemi socialist, i cili do mëne ka përjashtu fejnë, me të madhë, po fatkesisht kjo më vun ka vazhduat në Kosovë me një filokrishterizm i cili parësye e përjashtan letërsin fetare islame prej, do më thonë motivet islame prej letërsis. Kjo mendoj që dohet një studim ma i thellë i kësaj trashëgimis letërare islame. Mendoj që nuk është ba shumë për me studiu këtë pjesë. Kemi edhe shumë raste që shumë vejpra ka dhe të cilat nuk jenë transkriptuar dhe në alfabetin tonë, kjo është punë shumë e vogën, do shta faj edhe orientalizve, po edhe i studiuzve letërsis. Gjartë, le t'i këthejemi së tashmes. Në qëfar pozicioni ndodhët autori sëtë, si dhe mos një autor i ri, që sa po ka filluar, si më thanë, të etabluhët si shkrimtarë, si autori njohën? Fatkeqësirë, shëshërin tonë ledzimi edhe me statistika dhe li zdoherë ma pak. Autori, fatkeqësirë, në një pjesë të madhe, përveç pjesës familjës e një pjesë shëqërisë respektohet, po fatkeqësisht një pjesë e madhe e konsiderojnë edhe me tali. Kurse sa i përket rolit ti në shëqëri, dhe i rëso nuk respektohet, nuk besoj që ka një rolit madhe në raportës shëqërore. Po edhe me dëpërtuar ka mjaftë shtirë, tash edhe dhe më thonë për më botu fatkeqësisht dhe të sot i dhëtë me pasë edhe parë për më botu, dhe me pas vlerë monetare, por që një pjesë avdore të mirë, me ndoj që në besin harrejsë. Po në një fakt mirë për shkrimtarës, edhe është edhe rjetës socialit, cilët për ndihmojnë në një mas të madha firmimin e ti. Ku ishë një problemet kyqe në sistemin e tonë kulturorë, me që e të shtu, prej autorit e derit e botusi, një farë mënyre, këtë zingjirin që mund të sanë nëzirë në dritë një libri? Ta shka më jafë shpi bëtu se serios dhe për me u bëtu, po ndashta arrinë me u bëtu, po fatkesisht edhe një problem ma i madhë, ma i theksun është kritika. Të na fatkesisht kritiken ma shumë e boj me favore politike, se sa më favore letrarat të vlerës. Mendoj që problemi kësh për një shkrimtar të rime dhe për tu, qëndronë edhe të kritika. A zhvillohet, a kultivohet kritika e letrare? Apo është egzistant mirë, po jo në njërë sistematike si që egzistant se të dhe në shëqërit të zhvillohet? Jo në njërë sistematike, do me thonë, fatkeqësisht, Kosova është një tregi vogël, po edhe në përgjithësi letërsia Shqipë është një tregi vogël, dhe të sotit kemi kritika cila bazohet, jo në vlerë, po në qashtit caktone, të cilat i lidhë interesi partijak, sektara, po ndë një interes jetër. Si është raportin e shkrimtarit me politikën? Që prej Platonit atër e shohim që a i përjashton shkrimtar prej politikës, në raportin politikë, po nëse vazhdojmë më vonë, e shohim që levizjet matë mëdha, levizjet matë mëdha kulturore, politike, i kanë bërë shkrimtarët. Edhe në raport, edhe në sistemin tonë kulturor, politikë dhe në sistemi tjera. Besoj që duhet me pas shkrimtarën e raport, po jo me përzi letërsin me politikën. Sepse në fillim të kësaj bisedhe në reflektuam bi vështërsit me cilat përbalët autori përshka këtë mungesës e disa, si me thanë, shtyllave që ja mundësojnë
në kodrë këti sistemi që ajtë mbjetoj e ta promovoj artin e ti. Edhe prandaj ta shtrova pyetjen pse cili është raporti i shkrimtarit, si është raporti i shkrimtarit me politikën. Ju vetë nuk keni pas ambicie? Jo, nuk kam ambicie. Mendoj që letërsia ime kam dëshirë me shërbim vetëm letërsisë jo politikës. Mendon që nuk i shërben edhe politikës? Nëse letërsia ime shërben politikës, atëherë çdo gjë tjetër është vetëm letërsia jo. Mendoj që kështu. A mund të shërbej politikës duke e kritikuar politikën? Ndoshta më shumë shoqërisë sa politikës. Nikosisht edhe politikës. Po, nikosisht edhe politikës, nëse normal, nëse ajo politikë reflekton për ndryshim. Folim për problemet e sistemit të vlerave tek ne edhe tek më konkretisht te sistemi i që për objektive ka letërsinë, më të pjesa që ka për objektiv letërsinë. Mungojnë tha kritikët letrar. Mungojnë agentët letrar. Çka i mungon më tepër këtij sistemi përveç këtyre? Çka shet nevojshme për me ndryshu këtu? A do duhej fjala vjen institucionet qendrore që t'ju japin më tepër mbështetje autorëve të ri? Institucionet pa dashur më bas avokatit tyne, as kritikit tyne, po institucionet për çdo vit ofrojnë mbështetje për botime. Po ndoshta më është mirë më bëvë të kritik, kritiku dhe të më bëvë kritik për me afirmu një shkrimtarë, jo asë gjë më shumë, jo kritiku më bëvë politikën. Dere me tani i keni promovuar, i keni publikuar dy përmbledhe me tregime, dhe në një intervist për Fol Drejt keni paralajmëruar që në tardhme ndoshta do të eksperimenton edhe me romanin, si zhanër pak më e zgjerum. A keni bërë ndo një hap konkret këtë drejtim? Drejt për drejt nuk më fillu me punu në roman, po jam të punu një ide, që pas përfundimit të libri studimor që lesë shumë shpejt brenda këtyre dy mujëve që po vinë do të botohet, pasi të përfundoj këtë botim, do të filloj intenzivisht me ide dhe përfundimisht mendoj që vitin tjetër romanit do të shëdrinë e botimit. Shpresojmë që të punën të jetë mbarë dhe t'ja dilni mbarë, sepse e keni treguar, e keni kultivuar në lloj stili të dy përmbledhjet prafërsisht, që besoj që do t'jetë... Zhanri i njëjtë do t'jetë. Po, prafërsisht edhe... Po, zhanri i njëjtë do t'jetë edhe në roman. Shumë mirë. Kush mendoni që është lexuesi i Albinit, i teksteve të Albinit, i prozave të Albinit? Ja mundu gjithmonë që me kultivu një letërsi matë, me mundit një letërsi pak matë lartë, po që nuk përjashtohen asë ledzusi semiotik, asaj semantik që i qunë eko, dhe më thonë asë ledzusi i tjesht, asë ledzusi i kultivun. Mendoj që gjithse cili ledzus mundet me gjithë vetin brandet regime. Qfar rutinën dishni, a mund të nga të regoni, a mund të nga e hapni pak portën e studios, studios të hapur, si që qunë kadare, cilë është rutina e Albinit për para se të ullet e të filloj të shkryoj diçka? Para prakisht gjithmonë punoj një ide, më thonë diri në elementin më të vogël, zakonisht e punoj një ditë për para idejnë, e përpunoj, idejnë cila gjatë ditës është e me elementit tjerë dhe në mërami zakonisht e shkryoj në e vendosë. Zakonisht e kam një sisteme, diri sa të përfundoj të regjimi nuk flaj, do më thonë, me dhejë në njën, dhejtë natës, vazhdej me shkru. Nuk e ndali shkaku që mundet me pasë pasaj edhe ndryshim të rëfimi që mundet me damtu të rëgimin. E zhjevni një pjesë caktu me ditës, që lëmë shumë? Zakonisht prej një mdhejtë natës, e ndeje vazhdej, këtë është maqetë edhe gjithë gjanë. Shkru një gjithë ditë? Jo, fatkisisht, pak jem dëmbel ashtë të këtë aspekt, po shkruj kur të më vjena inspirimi, po është një gabim jem që jem paja gjithë dëmbel këtë aspekt. Po përveç poezive që ndoshtë të bjen me shkru pak më shpesh, po të regjime pak më rallë, po. Kujtojt kur Eko fletë për romanin e ti Emri të Rëndafilit, edhe të regon eksperimentet që i ka bëa herë mas herë për para se t'ullet e ti shkruj disa
pjesë të romanit. Thot për shembull që ka numëruar një tani abaci numrin e shkallëve. A keni provuar këtë farë lloj stadi të eksperimentoni edhe ju përpara se të paktën ndoshta mbledhni informacione rreth ndonjë rasti që ju intrigon për ta kthyer në tregim? Po, po. Nivelin e kësa endë s'kemi arë, edhe është bështirë me mbri, po jo, është natyrë shumë gjithë s'ka shkonë, jo në eksperiment pak ma të ranë. Ku gjeni temat, motivet? Temat, motivet, në shëqni. Po që shpesh më thojnë e ki paracit Kosovën, e ki paracit një zonë caktune, po jo. Temat të cilë e trajtojnë mundën me ndodhë në Kosovë, mundën me ndodhë në Amerikë, mundën me ndodhë në gjithë vend të botës. Gjitho kënë hasin në një gazet, diqka lezet, diqka që ma ngrit atë idej me shkru diqka të njajshme. Jo njajshme, po një motivit cakton. Ose ndodhë shpesh që në disa të regjime dhe motivet populore, të regjime o populore që mundohna me i demitizu në një aspekt tjetër. Qka premtoni në talmen, qka do të eksperimentoni pak ma te për në këtë farloj drejtimi? Besoj që në roman do të më duhen pak ma shumë eksperimente, sidomos në aspektin e rrëfimit. Mendoj që shtum e gje vetën ma fuqeshëm në rrëfim. Po edhe në gjarë, diqka besoj që do të shihet në vitin. Njërën që është po flesni, veç e keni mendu një laj fabule, e keni ndërtu në dërtirë? Po, është ndërtu në fabule, e ndërtu në disa elemente që besoj në pak ma rrisi në letërsin do. Qka mund të ma zbuloni ma te për rrëthësoj? Përveç datës, prafërsisht? Nështë është tema është. Tema është ndëlidhet me një verës të cili ka kaplu botën, ku është ndeshet diturija me pa diturin. Po ju provokojmë ati për të nëzjerë informacione ma shumë. Shije qpejti. Sa, me gjithat, fakti që ledzohet pak, ose gjithandej promovohet mos ledzimi. Kjo nuk jo demotivon? Jo, asë njëherë. Jo. Unë shkuj për kënaqësin të emë. Fillimisht për kënaqësi? Po. Pasaj me arrit e ledzus, po gjithësëse ajo që më përmbush është kënaqësia gjatë shkrimit. Sa jeni optimist për të ardhmen e vendit? Rrethana që ishin të shku, rrjetet sociale që ishin të eksplodu, gjithë herë ma shumë e ardhmi është bajek e amëllë. Pa të kecisht. Po shpresoj lutë në që me pas gabim. Në duhet punë ma tepër? Pa ndyshim, duhet punë edhe profesorë, duhet punë prej mësuzve të fillore vdhejrë të profesorët universitarë. Me qenë që i përmende profesorët, ku shënë bështetë si tuaj më të mlejnë një falmjure? Prej profesorëve? Për gjësi. Po, do shta përveç familjes, ngusht, shëqëris, janë gjejme falenderu shumë edhe botusin, cilë është një bashkëpuntor shumë i mirë për botim, për promovim. Janë edhe disa prej profesorve që nuk kështë ndashta me cikë caktun, po janë edhe profesorve që kanë ndiku që onë me vazhduset me shkru. Të ndimojnë gjithë këta për ta përmirësuar, si tush, stilin e rrëfimit, nivelin e rrëfimit? Po, pa dyshem, janë këshillat e tyne që më kanë bëhë këtë që jam. Është një farmyre në shoqëri tonë, asociacionet të shkrimtarëve, vetë shkrimtarët, si me thonë, e kultivuar një farloj asocializimi me pjesën tjetër shoqërisë, si kur nuk duan të përfshihen në zhvillime kulturore, kulturore po se po, po në zhvillime politike, si dhe mas. Pse kë raport, a do duhet të ishin më të angazhuar, më së të ndjenin vetën, si më thonë, të antarë të asaj kullës, fildisht, po të përfshirën më shumë në zhvillime? Shkrimtari dohet me honë edhe gjithësëse dohet jetë pjesë e shqeqërisë. Zakonisht, nëse him prej antikës dhe ime ta, shkrimtari të në honë ata temë politës të shqeqënia ka drejtusit drejtyrë edhe mendoj që është një gabimi madhë kjo ndarja e madhë me shkrimtarit dhe poplit. Shkrimtarit dhe të me kënë pjesë e poplit. Në qëfar kuptimi? Duke u përfshirë drejt për drejt zhvillime, duke artikullu zërin?
Me eduku popullin, me eduku popullin përmes shkrimit, përmes gjithmonë duke qenë pjesë e tyre, jo prej distancës. Me vujt edhe me festu bashkë me popullin. Prapi I referohu me intervistat që kemi pas të fol drejt të botume para do kohë. Dërë të tjera, të flisni për librat që një farë mënyre ju kanë shkrimtarë që ju kanë motivu përmend një Qosjen ndër tjere. Edhe poet Ali Podrimi, nëse sa mbaj me atë Azem Shkrelin. Ka ndo një tjetër që një farë mënyre ju ka shty të mendoni më ndryshe rrëth letërsis, edhe një farë mënyre jeni munduar, ose një farë mënyre, ju ta imitoni, po e keni ndjerë në kuptimin që doni të artikulohune si kuraj? Në intervjisin më herë, para disa kohë që kam dhënë për Ardit, në kom përmend disa autorë të cilët kryesisht lidhen me letërsin Shqipe në përgjithësi, ndërsa në veçantë me letërsin e Kosovës, si Qosja, Ali Podrimia, Din Mehmeti, Azem Shkreli, por ka disa autorë tjerë të cilët kanë ndiku letërsin time, si në aspektin narrativ, ashtu edhe në atë ideor. So, i për këtë aspektit narrativ, jam ndiku kryesisht nga autorët postmodern, tillë si Philip Roth, Kurt Vonnegut, kurse prej aspektit ideor dhe tematik, janë autorë të cilët kryesisht kanë shkruar në zhanrin kriminalistik, i tillë si Agatha Christie. Ka disa autorë tjerë të cilët realisht më pëlqen rrëfimi I tyre, si është Hermann Hesse, më pasonë disa autorë tjerë që realisht bojnë me ndihmë si gjatë leximit të tyre. Po, kam arru, janë disa autorë të tjerë letërsisë Shqipe, Agron Tufa, Ridvan Dibra, të cilët e trajtojnë disa tematika që lënë thupë se nuk I këmë trajtojnë këto tematika, janë tematika të cilat në ndeshëm I zëdjet e ma shumë shëtnin tonë, shqiptarë dhe kosovarë në përgjithësi. Ndjeni një farloj dalimin ndërmjet autorëve, hetoni një farloj dalimin ndërmjet autorëve të Kosovës dhe Shqipërisë, kuptimin edhe të jo vetëm të kultivimit gjuhës, po dhe në planet tjera. Vreni një loj, nëse mund gudzoj të aquaj identitet tjetër? Ndoshta, nëse këshim shiku para 30, autorët para 30 vjetë në kohën, kur Shqipëri, realizmi socialist ka qenë dominant, dhe nërsto në Kosovë dhe pjesët tjera, Shqiptare, ka qenë një liri më madhe e mendimit, atëherë kena pas një dalim të madhë, edhe në aspektin e temat të cilët jenë trajtu, po edhe në atë aspektin ideor dhe aspekt e tjera. Ndështë asad është shkrin, ndështë a kjo okullim më I madhë, po ndështë a një dalim më I madhë është që të autorë të Kosovës endë vret një nacionalizm vejprat e tyre, endë letërsia mundohet me shërby shëqërisë dhe politikës. Një studius I yni, Pytim Rahmanit e libri Antropoetika, e përmendë këtë lojtë termi, I cili përngujtohet tash këtë përmendë kur thotë që letërsia endë një farë mënyri frikohet politikës. Në kontekstin aktual, mendoj që kjo lojtë frige, ndoshta është zbehur, për mos më thanë nuk eksiston? Qa me ndonë ti? Jo, tash kemi autorë të cilët janë një aftë gudzim shumë dhe dalin publikisht edhe kunder fenomenë, po edhe kunder formacionë politikët. Nuk mendoj që në këtë aspekt jemi shumë për parë, ndashta shumë, po flasë gjithmonë për letërsin e cila zhvillohet në Kosovë, shumë më e guxim shumë se sa letërsia në Shqipëri. Kemi rastin në Shqipëri që ndodhë që në shekullin një sene, një shkrimtarë si Agron Tufa, shkaku I aktivitete letërare dhe politike, detyrohet që me dalë me kërku azil politikë në një vend tjetër. Ndërson Kosovë, mendoj që kjo frikë thuaj se nuk ekziston. Kush ka ndiku në këtë standard pak më të mirë të Kosovës? Ndoshta ka ndiku edhe raportet e mahershme tona me perëndimin, edhe ndoshta edhe prania e ndërkombëtarëve në Kosovë e ka bërë që shqiptarët me pas më shumë liri edhe me u shpesh shumë më lirë ndaj fenomeneve ndaj politikës. Si dhe qoftë, në këtë farë situate, a ka autor që i keqëpërdorin këto loj lidhjesht një farë mënyre, përvojnë me ngullmë të, si me thanë, që danin vëmendit të opinionit publik, mirë po në thelbë nuk ofrojnë diçka të vlefshme?
Po, kjo liria shprejes fatkecisht dhe nën këtë kosht shumë duku ke shpërdor. Kemi autor që shkrimtar, autor, artist që këtë liria duke ke shpërdor. Gjithmonë në emër të lirisë e shprejes e fyjnë dikan tjetër. Po harojnë që liria shprejes përfundan aty ku prej këtë liria tjetër. Po që ditë sotit duke në emër të lirisë shprejes po kërkujnë vëmendit gjithmonë. Mendoj që kjo është nuk e kemi një kufit caktuna që mundajt dikuj. Keni botu po ashtu një numër të kritikave, recenzionave, tashën proces e keni dhe librin studimor, si që përmendëm. Sa ju tërheq këlloj fushë, edhe apremtoni që dhëtë punoni ma tepër, sepse edhe aty keni kryuar një farë loj, si me thanë, qasje, pak ma unike, në krasi me... Unë të kam përfundun edhe letërsin, masër në letërsin Shqipe dhe kjo është realisht një profesionit që li dhët me ndjek. Po, nuk ndoshta shpeshe nuk më mjefton vetën profesion. Kjo ka rritë që edhe kritika më bo në një pasion, në një pasionit që li më të rikë më mjeft me shku. Po, mendoj që rrugën e kritikës nuk dhe të ndalën asë njëherë. Qoftë me promovimin e shkrimtarëve të rip, qoftë edhe me studim vepra të autorëve kulminant letërsi Shqipa dhe botnore. U mendoni që ka mjaftushëm, prodhohet kushtimisht, mjaftushëm material që vlen të studiohet, të shkruhet për ta? Ndetë sotit është duke u botu, duke u prodhu mjaftushëm, gjithmonë ka dionë edhe fatkecisht disa autorë kërë po botohen është veç hargjimi lejtër, së fatkecisht se u bo letë me botu, po ka edhe autor që realisht kanë duke përëmtu shumë dhe kanë me kohë një ardhë me e mirë për letërsi. Gjithmonë është thënë, dhe si mas dhana dhe që i plasojnë institucionë e zërtare, një farë mënyrë botuat më te për poezisë sa prozë, si dhe mas në aralin e Kosovës. Pse ndodhë kjo për mendimin të ujë? Mendoj që poezia gjithmonë është taj produkti i shpirtit. Edhe njerëzit tash po janë të lirë edhe me botu shumë edhe shpirtit është paramendis edhe mendoj që kultivimin i një proze nevojitet ma shumë shkollet. Mendoj që qëndron këto që kemi poet cilit nuk delidhen do shta edhe me nuk delidhen shumë me studimin e një letërsis. Mendoj që është plasim edhe ma i lejtë në treg, po që fatkesisht poezia shumë botohet pak lexohet. A ka poezit mirë, prozë të mirë? Mendoj që Kosova në përgjithësi ka një traditë mirë të shkrimit të poezive. Kemi autor kulminant të letërsisë Shqipe, që cilë sot veprojnë janë nga Kosova, Adem Gashi, Gjevdet Bajra, që janë mundën shumë letë më krasu me poezit e letërsisë të huja, që letë sot janë duke botua. Edhe një pyetje për para se ta mbyllëm këtë bisedë. Po ashtu industria kushtimisht e përkthimit pas luftës ka ndryshuar shumë. Ma nuk e kemi një institucioni cili është marrë me përkthim, qoftë prej gjuhëve të huja në gjuhën Shqipe dhe anasiltas. Edhe autorët vendorë, ndoshta veprat që ja vlenë ti njohin vendet, pse jo dhe trajonit, po dhe më gjelë. Nuk e kanë këtë farloj mundësie, nuk e kanë duke qenë se të industria përkëthimit është shpërbë edhe përkëthys mund është me gjithë, por njërë shumë individuale në mund të merët vesh autori i karonë për barë autori që të merët vesh me ta. Qka mund të bëj më tepër institucioni i kulturës, qeveria, politikat e kështu me radhë në këtë drejtim? Qka do të ndryshohet këtë drejtim? Jo shumë e sakt për mu botu diqka në vend të huj, barë kërësërë për i bjenë autorët, edhe përveç barës për me gjithë për kësisën është edhe barë ekonomike. Mendoj që kryimi një klubi, një klubi të për kësisën, i kështë ndihmu shumë afirmimi të letërsisë. Gjithmonë një klub i për kësisën cili ishtë pagu prej shtetit, mendoj që kështë kanë rrugë e vetë me e cila letërsia Shqipe, Kosovës, ishtë kështë dhe përtu në në gjuhë të huje. Ndryshe jo, sot kemi autor që
vetëm se kanë realisht aspektin mëtar të mirë, po botohen në letërsi të huaja. Autorët shumë e kulminant besin vetëm brenda hapësirave shqiptare. Mendoj që zgjidhja e vetme kishte qenë subvencionimi i përkthyesve në për afirmimin e letërsisë. Unë ju falenderoj që këtë gjithë kohë për këtë bashkëbisedim. Faleminderit. Dhe krejtë për fund, një pyetje kitë fundit. A keni punoni me plan? A keni në radhë do mos do të nxjerrni para në shesh librin me studime? Apo ndoshta ju përvjedhët ndonjë ndërshkrim tjetër? Nuk e besoj se jam shumë afër përfundimit të këtij librit studimor, po ndodh që në plan e kam pas që me botu roman me njëherë pas librit me studime, po si që po shrijet ka mundësi një liber me poezi dhe djetë pas librit studimor. Do më thonë për vijet një ona me tjetërën. Që... Gjë që është zakonshme të punë shumëtarit. Po, unë ju falenderoj edhe njëherë për mundësin që na edhe për me të intervistu. Faleminderit shumë për ftesën, për bashkëbisedimin e këndshëm. Shumë suksese. Do tjetë studio e kuadër e hapër për juve. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe tjetë.